Në fundën e sezoni, plazhet publike, një mall në zhdukje mes pastrimit të parave dhe korrupsionit. Teksa sezoni turistik në Shqipëri po i afrohet fundit, një realitet shqetësues po shpaloset para syve tan, mungesa e plazheve publike. Për vite me radh, Bregdeti Shqiptar ka qenë një destinacion i preferuar për pushues vendas dhe të huaj. Megjithatë, në vitet e fundit, çdo pëllëmb tokë pranë detit është marrë nën kontroll nga privatët, duke kthyer atë që dikur ishte pronë e përbashkët në një mall të shitur tek më i pasuri apo më i lidhuri me pushtetin. Çadrat dhe shezlonet, të shoqëruara nga beach baret që mbin si kërpudhat pas shiut, kanë pushtuar çdo hapësirë të lirë, duke zhdukur çdo mundësi për plazhe publike. Privatizimi i hapësirave publike, një rrezik i madh për shoqërinë. Toka dhe bregdeti janë pasuri të përbashkëta që i takojnë popullit. Privatizimi i këtyre hapësirave është një proces i cili, në teori, mund të sjellë zhvillim dhe të krijojë vende pune. Por kur ky privatizim bëhet pa transparencë, pa rregulla dhe, mbi të gjitha, pa interesin e qytetarëve në mendje, ai shndërrohet në një rrezik për vetë shoqërinë. Ne nuk po shohim zhvillim të qëndrueshëm apo një përmirësim të mirëshenjes së popullit, por një përvetësim të resurseve të përbashkëta nga një grusht individesh që, fal lidhjeve të tyre me pushtetin, kanë mundur të shfrytëzojnë dhe abuzojnë me pasuritë kombëtare. Në shumë raste, këto prona të përvetësuara nga privatët përdoren për të pastruar para të fituara nga aktivitete të paligjshme, si trafikimi i drogës apo korrupsioni. Për rjedhoj, ne po përballemi me një situatë ku krimi dhe paratë e pista po depërtojnë gjithnjë e më shumë në çdo segment të shoqërisë sonë, duke marrë nën kontroll bregdetin dhe duke përjashtuar qytetarët e thjeshtë nga e drejta për të shijuar një pjesë të natyrës që ligjërisht i takon atyre. Korrupsioni, një plagë që po shkatëron vlerat kombëtare. Rritja e influencës së privatëve në bregdetin shqiptar nuk do të ishte e mundur pa bashkëpunimin e institucioneve shtetërore. Qeverit, të cilat duhet të mbrojnë interesat publike, janë bërë aleatë të fuqishëm të oligarkëve dhe kriminalëve që kontrollojnë tregun. Në vend që të ndërmarrin politika të qëndrueshme për zhvillimin e turizmit dhe të mbrojnë të drejtat e qytetarëve, qeverit janë përfshirë në një rrjet të ndërlikuar korrupsioni, ku vendimet merren në favor të pakicës së privilegjuar dhe jo të shumicës. Shitja e plazheve publike është vetëm një simptom e një problemi më të madh. Korrupsioni ka rënje të thella në të gjitha nivelet e pushtetit, duke shkatëruar vlerat kombëtare dhe duke lënë qytetarët e zakonshëm në mëshirën e fatit. Për pasojë, plazhet publike janë bërë viktima të një sistemi të kalbur, ku interesat e publikut shpesh anashkalohen ose shpërfillen plotësisht. Ky është një realitet i hidhur që flet shumë për mënyrën se si janë drejtuar punët në Shqipëri gjatë dekadave të fundit, kur pushuesit bëhen të huaj në tokën e tyre. Kur qytetarët shqiptar shkojnë për pushime në bregdetin e vendit të tyre dhe zbulojnë se nuk kanë më asnjë vend të lirë për të vendosur çadrën e tyre, kur detyrohen të paguajnë çmime maramendëse për të përdorur plazhet që dikur ishin falas, ata nuk janë më pushues të lirë, por klientë të detyruar të një tregu të monopolizuar nga një grusht njerëzish. Ata janë bërë të huaj në tokën e tyre. Kjo situatë është e papranueshme dhe duhet të ndryshojë. Është koha që qeverit të kuptojnë përgjegjësitë e tyre dhe të marrin masa për të mbrojtur pasuritë kombëtare. Nuk mund të lejojmë që bregdeti të bëhet një terren privat për disa individ të fuqishëm, ndërsa populli i zakonshëm mbetet pa asnjë vend ku të shijojë bukuritë e natyrës. Koha për veprim, mbështetja e publikut dhe ruajtja e trashëgimisë kombëtare. Ne duhet të ngremë zërin dhe të kërkojmë atë që na takon. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë se të drejtën për të përdorur pasuritë që na përkasin, për të shijuar detin dhe natyrën pa u ndier të detyruar të paguajmë për të drejta që janë tona. Qeveria duhet të kuptojë se shërbimi ndaj popullit nuk është vetëm një detyrë, por një obligim moral. Çdo veprim që shkel të drejtat e qytetarëve dhe dëmton interesat publike është një tradhti ndaj kombit dhe duhet të ndalet menjëherë. Gjithashtu, ne duhet të kërkojmë transparencë të plotë në të gjitha marrëveshjet që përfshin privatizimin e hapësirave publike. Çdo vendim i marrë në errësirë, pa konsultim publik dhe pa respektuar ligjin, është një hap drejt thellimit të korrupsionit dhe dobësimit të demokracisë. Nëse nuk veprojmë tani, rrezikojmë të humbasim gjithçka që kemi. Plazhet publike janë një pasuri kombëtare që nuk duhet të shitet, por të mbrohet dhe të ruhet për brezat që do të vinë. Le të jemi ne brezi që ndryshon rrjedhën, që mbron atë që i përket popullit dhe që krijon një Shqipëri ku drejtësia, transparenca dhe e drejta e qytetarëve janë vlera të pacenueshme.